mund t'jap një këshill? Po. Mua apo programit? Dy çunave që janë program, se po shoh që po jepeshëm ku janë shtata, është këtu shtata. Albi hiq dorë Lali. Kaq po them, thjesht hiq dorë. Por mirë se kjo? Po. Okej. Se po bëhet pjesë e një loje shumë shpifme. Ndoshta i pëlqen. Masi pëlqen. Nëse se unë vetë thash më përdorni, më bëni çfarë doni, thash goca aty, nuk është problem. Po që nuk duhet të mërzitet ai në fund. Është shumë shumë mirë.